Por e djelin veç pesha edhe energjin veç e mora duke ardhë këtu në ATV, po po eftoj kolegën tonë djelzën që t'na informoj më shumë se si do t'i kemi temperaturat sot gjatë ditës. Mirë më gjezi djelza. Mirë më gjezi Kaltrina. Mirë se irde. Mirë se gjeta. Si e keni ditën sot Kaltrin? Diçka si ka dole, shkoj si qetë, po po shpesoj që keni me maksy energjin se... Të në këtë djel jashtë, e na që me plot energji sot. Mirë shumë, por rinia, për shëbre na, diqysh pak ma ka dole, për shkojnë anë atë maqmet. Jo, bre, Kaltrin. Atëherë, unë sot, du ju të regoj për parashikimin e motit për sot dhe nesër. Tash po mdoket që ka fillu mu, dje falem për ngrohen globale shumë, edhe sa shqetësuse ne i poknaqemi se moti ashtë të nxehtë, po mos harrojmë që është nevojshme edhe shiu edhe bora, krej këto procese natyrore të zhvillohen. Që të kemi po. Djelësja je ma shumë fanë se borës? Ma shumë fanë se djelit. Se bre kështu krejtë, unë më pëlqenë edhe shiu, e shiu e ditën me shiu, e bëj ersir atë e dhomën edhe po menej muzika, tinguj që i shën shiu, nejse, kur jena në punë nuk na pëlqenë, a? Regjia? Jo. Mendoj që djeli është pak ma që të cilë ma shumë energji si dita e sot me që është me djeli ashtë. Unë jam plot me energji, kështu që sot po vazhdojnë. Publiku bët presim për me i tregu ma shumë detaje për motit. Po, të me thonë sot do t'i dragoj për parashikimin e motit në Kosovë, fillimisht. Si pas parashikimeve, dita e sot me pritë të jetë me djeli dhe branësira të pjeshmet në zonat majore. Më nxje si parashije të jetë me ngrica të dopta ku temperaturën minimale dhe shënoj ferizaj me 2 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do të jetë në Gjilan me 17 gradë Celsius. Ndërsa gjatë ditës e nesër me moti pritët jetë relativisht i njëjtë. Si pas parashikime në vendin tonë pritët të mbaj mot me djelë dhe stabil. Temperatura minimale do shënoj në Pej me 4 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do të jetë në Prizren me 16 gradë Celsius. Tani do vazhdojmë pak në Shqipëri, ku parashije të mbaj moti shëndrueshëm dhe me intervalet të gjata me djelë. Temperatura minimale do të jetë në Korç me 1 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do shënohet në Tiranë, e cilja është me 19 gradë Celsius. Ndërsa dita e nesërme në Shqipëri pritet të jetë me mot të kthjellët dhe me temperatura konstante. Minimalja do shënohet në Korç me 2 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do shënohet në Elbasan me 19 gradë Celsius. Tani do të vazhdojmë në Maqedoninë e Veriut, ku pritet të mbaj mot me djelë dhe vranësira të shpëndara. Minimalja do shënohet në Kumanov me 1 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë në Shkup me 20 gradë Celsius. Kurse dita e nesërme në Maqedoninë e Veriut, pret të jetë një mot stabil, ku temperatura minimale do shënohet në Strug me 3 gradë Celsius, ndërsa jo temperatura maksimale do t'jetë në Shkup me 18 gradë Celsius. Me temperaturat ullëta dhe reshët të shiut, kështu do të mbretëroj sot moti në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, gjersa pjesa tjetër do të jetë me motë të qëndrueshëm. Temperatura minimale do të shënohet në Moskë me minus 17 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja pritë të shënoj në Podgoricë me 19 gradë Celsius. Një motë kryesisht tjetër nesër e pret kontinentin e Evropës, me borë dhe reshje të shiut, kështu do të mbretëroj për gjatë gjithë kohës. Temperatura minimale do shënohet në Stamboll me minus 19 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do të jetë në Rom me 17 gradë Celsius. Si ku është ndëruar, ka që kishim për parashikimin e motit këtu në emisionin Alarm. Falim derit shumë, Djelza, do të shihemi.